Lëndi Ekselencës, mirë se erdhët, është pjesa e tretë e Vila 24 për ditën e sot, me çdo të mërkurë ju e dini tashmë që kemi këndin e Ekselencës, ku studentët e Ekselencës, rritit e Ekselencës, bisedojnë, diskutojnë, pyesin një personazh. Personazhi që kemi përzgjedhur për ditën e sot, më është padyshim një nga gratë më të suksesshme të politikës dhe diplomacisë shqiptare në 10 vitet e fundit, Ka një lidhje ndryshe nga deputetet e tjera të politikës, sepse ka një lidhje të veçantë edhe me gazetarinë, sepse profesioni sa i parë ka qenë gazetaria dhe e ka përballuar, si thua, këtë sfidën me sukses. Pak të në këshu është komentuar gjere gjatë mes betejes politike dhe betejes gazetareske. Ndishtë një profil të personajit që kemi përzidhë, për më parë do atë përshëndesja studentët tanë që janë të përjafshëm. Rigel, Albina, Mirser dhe Elsa dhe Gjensila. Do të ndikim fillimisht një material të përgatitur për personajit të cilën do të kemi pas pak në studio. Me karirën e saj intensive, nuk ka ditë që të mos jetë e pranishme në ekran. E ndjeshme ndaj problematikave shoqërore, veçanërisht për sa i takon gruas. Ka lindur në muajin maj, sikundër duket një përkim dhe me emrin e saj, Majlinda Bregu, një emër i njohur në politikën shqiptare dhe jo vetëm. Pran politik mund të mbijetosh ose duke qenë vetja pavarësisë mund duan ta zhysin kokën 100 herë ti prap duhet ngrihesh dhe ndodh sidomos me gratë kjo që ta kuptoni të gjithë. Sidomos me gratë janë shumë të dashur të gjithë. Sado jo vetëm unë, por për çdo që ka lëvizur jashtë Shqipërisë kur kemi vendosur gjithë që të rrim këtu do të thotë që kjo është shtëpia dhe është vendi ynë. Këtu do të rrim. Ka punuar si gazetare në fillim të viteve 90. E një nga hobet e saj është leximi. Të shkruarit i vjen dhe nga gazetaria. Dallohet për shije në të veshur dhe është kategorizuar si një nga femrat më të kuruara të politikës, deputetja e njohur e Partisë Demokratike, Majlinda Bregu, për te i stilit të veçantë në veshje është një grua e zgjuar. Ish ministre e integrimit të Shqipërisë dhe deputete e Partisë Demokratike në kuventin e Shqipërisë. E gjatë viteve 1992-2002, pati një eksperiencë pune në media dhe njëkohësisht edhe në aktivitetet të tjera. Majlinda Bregu është autore edhe një rëfimi e librit me titull Europe IKEA. Jo rallë ndanë me publikun edhe momente të bukura nga jeta e saj me familjen. Vjen në studio zonja Majlinda Bregu, mirë se erdhët. Kënaqësi. Që ju kemi përballë studentë, po ju rikthejmë edhe një herë në auditor, më duket. Që në fakt më ka marrë malli dhe me sa ka sa muaj që po e mendoj, ka rrezik që nga shtatori të rifilloj prapë edhe nëpër auditore. Kënaqësi do jetë. Një lajm ka qenë po e mendoj në fakt edhe nuk e kam thënë ndonjëherë publikisht, po e mendoj që ja vlen të rikthehem në auditor. Ne kemi provuar disa profesione. Jo, ja vlen. Unë kam dashuruar gjithkohon punën me studentët. Mendoj që në momentin kur duhet merja vendimin nëse duhet vazhdoja full time në gazetari edhe në televizion, dhe televizioni aso kohë nuk është se kishte shumë gazetarë të rinj edhe një televizor ishte, një televizion ishte në Shqipëri. Televizioni shtetror aso kohë apo publik tani. Prap vendosa që të... Unë kisha të dyja propozimet dhe më duhet merja vendimi dhe unë vendosa që të filloja punë me kotë plot si pedagoge në fakultet. Dhe pastaj televizioni mbeti gjithë kohën si shoqërues, si një dashurie... Aksesori, vazhdueshme. Si një dashurie parë, por që më mbushnin të dyja. Dhe jam kotë pastaj dhe pjesa angazhimi tim televiziv u këthyje në pjesën e interesimit dhe... edhe të bërjes histori për problemet sociale. Gjithë që nuk ishte e zakonshme në Shqiprinë në 98-ës. Në kulmin e karierës si gazetare, ju joshi politika. Si e kujtoni këtë periudhën e shkëputjes të një? Ose në kulmin kur unë sa po kisha përfunduar doktoraturën në fakt, dhe edhe atu isha prapë mes dy alternativave tjera, sepse me sa duket... duhet që gjithmonë të zgjedhësh dhe këto janë momentet më të vështira për njeriu në jetë, por mirë është kur ka dhe për të zgjedhur. Ke shumë mundësi. Por edhe atë kohë sa po kisha mbaruar doktoraturën,
kisha një mendje që mund vazhdoja të qëndroja në Itali, po më pëlqente ideja sepse mbarova doktoraturën, kisha një mundësi për të filluar punë në universitet. Dhe po më pëlqente ideja dhe akademia gjithmonë ka pëlqyer. Megjithatë, duke qenë se vajza ishte e vogël akoma, domethënë duhet të ishte një vendim i dytë pak të në familjen tonë. Im shoqë kishte qenë në Itali, kishte punuar për vite, kishte vendosur që të kthehej në Shqipëri dhe vazhdonte të punonte. Domethënë nga Shqipëria edhe për pjesën italiane. Dhe pastaj ishte një lëvizje shumë e madhe, thash po kthehem dhe do të vazhdoj në Shqipëri. Për shembull, kur unë mbarova doktoraturën, u mbyllën doktoraturat për një vit. Masteri dhe doktoraturat u mbyllën. Ndodh gjithmonë që ka nga një herë në ditë jetë bëhet nga një ndarje dhe nga një stopim. Domethënë un kam filluar fakultetin kur u mbyll fakulteti i shkencave sociale, sepse ishte fakulteti i filozofisë së dikurshme, pra filozofia marksiste. Kam konkuruar për gazetari, nuk fitova në gazetari, ka qenë grupi i parë i studentëve të gazetarisë që konkuruan dhe në fund fare pastaj më duk një dramë shumë e madhe sepse unë isha e vetmja nga gjithë shokët e mi të gjimnazit që nuk arrita të merja fitoja shkollën e lartë, ndërkohë që ne ishim një grup shumë i mirë, dhe në fakt të gjithë sot më vjen shumë mirë, është një brez dhe brezi, por dhe miqtë e mi, klasa që ishin, që janë në punë në pozicione shumë mira. Do të ta fillonim se kemi jeni nga të fturat më të veçanta që kemi patur në këtë këngë. Do të thonim sa më shpejt ishte e mundur me ne. Së pari, çfarë ju shtyu që në 2004 të pranoni ftesën e Zotit Berisha, atëherë kryetar i Partisë Demokratike, për të bërë pjesë e politikës, duke lënë botën gazetareske që ju kishin një karrierë shumë suksesshme dhe atë pedagogjike? Në 2004 nuk ishte ftesa e parë me Partinë Demokratike. Po që ju e pranuat për herë të parë? Okej, cili ka qenë kontakti juaj i parë, domethënë me Partinë Demokratike? Në fakt nuk ishte hera e parë që unë e kam pranuar, por domethënë ka qenë 97-a, viti i tmerrshëm i 97-s, kur së bashku me gra, të cilat sot nuk janë më aktivishtet të mi prezent në Partinë Demokratike, por disa zonjat, shumë zonjat intelektuale, mjeke, jo vetëm, por pedagoge, ishim një grup që hymë në Vlorë në momentin kur mendonin 97 ju jeni të rinj, por 97 ishte i viti i tmerrshëm dhe kur Partia Demokratike ishte në situatën më katastrofike. Dhe për të situash për çfarë rrëthimin, kur në Vlorë nuk hynte askush, kur tek ura e Mifolit që sot nuk ka ndonjë konotacion si atëherë, po atëherë ishte e mbushur plot me njerëz me armë dhe edhe polici, ishte si thua shprita e parë për të hyrë në qytetin e Vlorës. Dhe ne shkuam për të organizuar një takim me gratë e Vlorës, pra ishin shenjat e para si thua të mundësisë për të mbajtur njerëzit dhe për të mos i lënë që të largoheshin. Më pas në 98-ën pastaj un sapo kisha lindur vajzën, po ngrihej një nga mediat e para që tingëllosi mediat e para opozitare në Shqipëri, që ishte televizioni ATN në atë kohë. Dhe më pas Radio Kontakti, dhe më propozua që të shkoja ta drejtoja. Por, vajza ishte më pak se sa 2 muaj, dhe sigurisht nuk isha mundësi për të bërë një televizion ose për të drejtuar një televizion nga e para, edhe unë isha shumë e re, por shenjat e, do të ishte, e kam fjallën tek pjesa e ofertës dhe e besimit. Pasaj unë u angazhova më tepër me pjesën akademike dhe pjesën tjetër. Në 2004, pata një ftesë prapë nga kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, në idenë që kishte për të ngritur dhe për të konfiguruar grupin e orientimit politikave, Komitetin e Orientimit Politikave, KOPin, pranë Partisë Demokratike. Dhe e pranova. Kështu që nga 2004 deri në 2005, kur KOPi u shpallë në identifikimin atë grupit e cili nuk ishte i vogël, kanë qenë rreth 43 veta atëherë, të cilët i bashkuan Partisë Demokratike. Një pjesë prej nesh ishin ata të cilët publikisht për herë të parë angazhoheshin në politikë, pjesa tjetër kishin qenë edhe më parë apo profesorë kështu me radhë. Në vetë deklarata që ju keni dhënë zonja Bregu, keni shprehur gjithashtu se sot Partia Demokratike pothuajse nuk e ka të njëjtin protagonizëm siç ishte me zotin Berisha. Ç'mund të më thoni ose nëse mund të më thoni tre pika në të cilat çalon sot Partia Demokratike me udhëheqjen e Bashës? Në fakt nuk kam thënë protagonizëm, por kam thënë identitet. Dhe me identitet kuptoj atë formën në cilën një parti dihet se qëndron këtu. Pra identiteti i Partisë Demokratike ka ndryshuar. Por ka pasur tjetër identitet. Është tjetër, nuk kam pretenduar të bëj analizë se sa ky identiteti ishte një identitet i cili
100% duhet të qëndronte apo ishte i suksesshëm gjithkohës. Por ka pasur një fizionomi tjetër. Pra ishte një parti ose është një nga dy partit më të mëdha në vend, pra përsa i përket pjesës së elektoratit, sigurisht partia që ka qenë për shumë vite mbas 90-s, në momentin që ndryshoi sistemi në pushtet. Vetë shkruetari i Partisë Demokratike ka kaluar gjithë ciklet e një njeriu me pushtet nga rrinë nga president, kryeministër etj. Me radhë. Dhe njëkohësisht them që ka qenë një parti e cila kishte një identitet, konfigurohej një parti me identitet djathtas. Pavarësisht se për të ruajtur një identitet djathtas tërsisht ka qenë thuajse e pamundur edhe në Shqipëri. Unë do të kisha dashur shumë dhe kur e shoh nga sot që Partia Demokratike kishte qëndruar shumë më tepër dhe shumë më pranë pjesës së djathtë, pra të pronarëve të shtresës së përsekutuarve, të cilët pavarësisht janë shtresat mbështetëse antikomuniste që mbështesin edhe sot tek sadite ose ajo pjesa kockore e Partisë Demokratike, kur vjen puna në reforma, të detyruar edhe nga pjesa e varfërisë së madhe në tërësi në cilën gjendet Shqipëria, ishte e pamundur për të mbështetur reforma vetëm të djatha. Pra do të mendoje sigurisht dhe për shtresën tjetër. Nëse do i pyesnim për shembull si do e vlerësoni tetërinë e Partisë Demokratike me kryer Lulzim Bashën këto 3 vitet e fundit, çfarë vlerësimi do jepni, meqense ju doni të riktheni edhe jetës akademike, kështu që po ju vëmë në rolin e një pedagoge. Si do e vlerësoni, çfarë rezultati, çfarë note? Tani ti po më thua që unë dvo not sot. Por puna si kryetari i Partisë Demokratike, nuk Partia Demokratike ka në këtë 3 vjeç në opozitë. Nuk do të ishte një kohë e lehtë, dhe kjo është kryesisht normale, dhe nuk do të kishte qenë e lehtë për asnjë që do të kishte zëvendësuar Sali Berishën. Unë këtë e kam thënë dhe vazhdoj ta përsëris. Pra, asnjëri nga ne nuk mund të bëjë dhe të thotë që dëgjoj se po të kisha qenë unë në vend të Lulzim Bashës, do të kishit parë ju se ku do të ishte Partia Demokratike sot. Do të ishte dhe do të konsumonte ciklin e saj, i cili zakonisht është i vështirë në momentin kur partia ndron kryetarin historik dhe për më tepër kur kërkon të kalojë ose duhet pozicionohet në një kohë të re, kur kryetari i ri i partisë nuk mund të shihet më si heroj si të shihej dikur. Dhe kjo jo vetëm për nuk ka të bëjë vetëm me personalitetin e Lulzim Bashës krahasuar me të Sali Berishës, por edhe për kohën në cilën jetojmë. Partitë politike sot më nuk janë forcat ose nuk janë entitetet apo grupimet në cilat njerëzit i shohin me shpresën e jashtëzakonshme se do të sjellin mrekullitë në një vend. Përkundrazi, e kundërta e kësaj po bëhet e vërtetë. Po shihen më tepër si forma organizimi tek të cilët ju të parët, por edhe qytetarët e tjerë kanë filluar të shtojnë dozën e mosbesimit. Pra duke i parë më tepër si vetë konsumuese të pushtetit, që janë të përqendruara për të fituar pushtet, për të përfituar nga pushteti. Gjë që në fakt nuk është e vërtetë, por që ose nuk është e vërtetë 100%, por që ka edhe të vërteta brenda. Unë nuk kam se të përsëris vetëm për gjitha ato gjëra që i kam thonë publikisht gjatë këtij viti, por jo vetëm gjatë këtij viti. Dhe më duket sikur po bëjnë ndonjë lajm të ri. Keni kërkuar që do të them që Partia Demokratike, po unë them që Partia Demokratike ka nevojë, por tani ne jemi para zgjedhjeve dhe gjitha këto diskutime duhet të ishin kryer me kohë, sepse kur vjen puna para zgjedhjeve do përgatitesh për të hyrë në fushat. Një nevojë urgjente që lidhet me atë që thash pak më parë me pjesën e identitetit, për të vendosur dhe një herë e mirë jo kufit e vetes, po për të përcaktuar që ne jemi këtu. Pra, kjo është parti e djathtë e qendrës sot. Në këtë parti të djathtë qendrës ne bëm një koalicion para disa vitesh me një parti të majtë, të vogël. Do ta bëni sërish? Gjë që nuk funksionoi. Jo, vendi që qëndruan në pushtet 4 vjet. Vendi 4 vite të tjera, jo vetëm qëndruam në pushtet, por vendi 4 vite të tjera pati një qeverisje, por kur vjen puna për ngjizje politike, nuk funksionoi. Kjo nuk do të thotë dhe nuk është se nuk ka eksperienca sot në botë, kur ke koalicione të mëdha, kur partitë të djathta bashkohen me partitë të majta dhe i japin vendit një mundësi për siguri të mëtejshme. Po, edhe ky mund të ishte një shans për Shqipërinë dhe mund të kishte qenë një shans mbas e vite më parë, sepse konsumimi i brendshëm që ne i bëjmë njëri tjetrit dhe mënyra e ndasive se si e bëjmë politikën çdo ditë, konsumon që pushteti dhe reformat të zbresin në mënyrë të drejtë për drejtë dhe përfituesit të jenë qytetarët. Pra, konflikti i madh politik e bën më të pamundur për kthimin e reformave. Që mos zgjatemi shumë se e kemi edhe kohën të limituar sot. Prandaj
Unë them që është, çfarë kam thënë të gjithave i qëndroj. A notën për të konkluduar tërë këtë koment dhe analizë që ju realizuat? Nuk besoj se një marrëdhënie e cila ka 1000 përpjeta, dhe nuk besoj se dhe juve i vë njëri notën vetëm për një provim, jo vë notën për gjësi edhe për detyrat. Për ecurim të gjithë vitit dhe në përfundim marrim një rezultat. Nuk ju kënaq dot me vendosjen e një notë, sepse nuk më shqetëson kjo. Më shqetësojnë gjëra tjera, nuk më shqetësojnë rezultatet mundësime. Më shqetësojnë socializimi, më shqetësojnë kriimi një dinamike funksionale grupi, më shqetësojnë mundësia që gjithë të ndjenë veten mirë dhe kontributiv dhe askusht mos e ndje veten përjashtuar. Gjitha këto janë më të rëndësishme se sa një notë për një individ. Do të adonë të kushdoj që në ndjetë një përgjigje në fakat, duhet bërë një koalicion, një flirt sërisht me LSI-n për të shpallur fitues. Prapun pyet për një gjë që unë kam thënë si në vjetra, e kam thënë me 10 herë publikisht. E kam thënë hapur dhe vazhdoj ta përsëris. Jo. Jo, nuk duhet mendim. Jo, jo, për sa Partia Demokratike ka vetëm një qëllim dhe duhet të ketë një qëllim kryesor sot. Të vazhdoj të mbetet forcë kryesore politike në vend. Zonja Brekë, prandaj për qen dhe duhet rikthyer në mënyrë urgjente vëmendjes tek e djathta. E djathta nuk ka patur një cikël normal në asnjë nga vendet e Evropës lindore gjatë viteve të fundit. Dhe kjo është e vërtetë. Për të mos shkuar drejt një shpërbërje dhe për të mos shkuar në një rikompozim vetëm të forcave të majta në Shqipëri, ka një nevojë urgjente për të formësuar me gjitha shtresat e djathta Partinë e Djathtë të Qendrës. Brenda strukturave veprimtarisë dhe angazhimeve të Partisë Demokratike, edhe pse ju bëni pjesë në sistemin e saj, a ka diçka me cilën jeni në papajtueshmëri, qoftë kjo e hapur ose jo? Se çfarë janë pjesë e problemeve dhe debateve që ne konsumojmë së brëndshmi për ditë, mënyra organizimit, mënyra dhe forma se si janë organizuar degët e tjerat, edhe këto janë informacion. Jo, nuk më bështes asë një gjë që nuk qëndronë, dhe për këtë nuk e kam fare problem që ta them, dhe kjo ka të bëj pastaj më tepër me karakterin se sa ka të bëj me qëndrimin partia. Unë nuk më bështes do të asë gjë që nuk qëndronë, kur mendoj që ka një gjë cila mund të funksionon të më mija. Dhe në momentin që jam e qartë dhe e të ndryshe rehat me vetën, sepse besoj se është një gjë që duhet jetë kështu, besoj se duhet të thënë. Si që duhet thënë në shdo ambient kur një gjë nuk shkon mirë. Ndo shka për të mbyllur me politikë? A i friksoni ju edhe një pyetje të vogël? Ju jeni informu me politikë? Jo, nuk kemi përshirë. Pse jeni ka ishtë interesuar vetë? Êshtë në faktë se nuk jeni përshirë njërë. Sepse këto janë debatet cilat sigurisht ndjekin vazhdimisht dhe janë ato që mbushën televizorin më së shumti, pavarësisht se jemi të interesuar në shumë fusha. Por pas kësaj për bende tematika shumë të rëndësishme edhe për opinionin publik. Absolutisht vetë nuk jeni nëse mund të pyesni. Po e mendojmë. Jo, po e mendojmë. Po mendojmë kimi në një karrierë që ishte filluar ti në gazetari, po pagaj. Po mendojmë si vazhdon. Kjo mund të thoj për gazetarin, po jo për një nga historia. Doja vetëm t'ju pyesa nëse i frikësoni ju faktit se zoti Basha mund të mos ju përzgjedhë juve për e prisni të pyetje. Si mund të përzgjedhni Ka duhet t'ja breqin Basha nëse nuk fiton këtë zgjedhje? Unë nuk e di se çfarë keni, nuk e di se çfarë keni ju gjithë me Bashën, po më mirë thriteni. E keni bërë një deklaratë për të. Do t'ja nxjerrim me sinkronin tuaj. Do t'jeni apo do t'jeni në dy mëshën e deputetëve? Kjo është një pyetje që e thënë në fund të 2016-ës, jo, e para. Sistemi vendos kryetari kush është deputeti. Kjo është një ragjë dhe pastaj votën e kanë qytetarët në dorë. Kjo është një pyetje që nuk askush po t'ja bësh kujdo sot, nuk di të thotë edhe kryetari i partisë po t'ja bësh, nuk di të thotë dhe të t'japi përgjigje të saktë. Ajo që më intereson, ja u thash pak më parë. Mua më intereson që Partia Demokratike të jetë forcë kryesore politike në vend. Kaq. Kalojmë tek temat të tjera tani, lëm politikën edhe... Po, pa tjetër, si ishte për Malinda Brekun të ishte vetë me femër në një kabinet qeveritar? Prap të politikë. Si ndje? Mund të flasë dhe për cilësi të femër, së arsyeja sepse është pikërisht vetëm ajo. Ishtë ndjeshtë dhe veçantë? Dersa, unë në fakt do pyesja se të qenit e sukses shme, ka një loj koste, sidomos kur je grua. Qfar koste oportuna ose qfar sakrifice ka? Në fakt, kur një femër kërkon sukses, jo vetëm në jetën personale, por edhe në karierë. Në fakt, pak veta mendojnë se për te të bërit politik apo të qenit minister, është një jetë me vështirësi edhe me sakrifica. Dhe mënyra se si ne kemi impostuar veten gjithmonë duke dashur që të përbaltim, të ofendojmë, të minimizojmë rolin e kontributin e dikujt që merret me politikë. Dhe në fakt nuk është se e kam bërë qytetarët apo e keni bërë ju me ne, e kemi bërë ne të parët me veten. Pra ne e kemi siguruar të lloj vetë shkatrimi me veten. Dhe janë në një kohë afatgjatë, sot për shembull, të gjithë e kuptojmë dhe e ndjejmë që ky vend ka nevojë për njerëz të cilët
të jenë njerëz, por do të jenë edhe ato modele ku mund të orientohen, mund të orientohen të rinj. Dhe shkatrimi i modeleve dhe bërja pjesë së cilit prej nesh nuk ka krijuar asgjë të mirë, përveç se na ka bërë dhe ka krijuar një shoqëri siç ose jo e ka krijuar, por ka dëmtuar shoqërinë duke e rendur atë drejt një minimizimi të gjitha atyre të cilët merren me jetë publike apo që mund të thonë. Do të thotë që gratë që merren me politikë janë dy fish nën presionin dhe kanë sakrificën, unë vazhdoj të besoj, kanë një sakrificë dy fish më shumë edhe se sa burrat. Burrat shihet sikur e kanë të natyrshme të marrit me politikë apo kryerjen apo marrjen e vendimeve. Dhe kjo është pjesë e traditës. Që një grua të jetë në një pozicion vendimarrës dhe të marrë dhe vendime dhe sigurisht që të mundohet të bëjë një balancë dhe të ketë mendjen edhe tek fëmijët, por të ketë mendjen edhe për të bërë punë mirë, është një detyrim, është një sakrificë më e madhe se sa për burrat. Në momentin që ke vendosur të marrësh një detyrë publike, pastaj është pjesë se sa i përgjegjshëm je për të dhënë rëndësinë e duhur të gjithave. Por ju siguroj, unë nuk njoh deri më sot ndonjë grua e cila të ketë marrë me jetë publike apo me politikë të merret akoma sot, që të çohet në mëngjes pa brerje ndërgjegje. Ose një natë përpara nuk ka arritur t'i kushtojë vëmendje fëmijëve më shumë, ose sepse del nga shtëpia duke i lënë fëmijët me temperaturë apo duke pasur një problem tjetër dhe duke ia lënë një gruaja që ja ka besuar rritjen apo prindërve dhe rrethit familjare kështu me radhë, apo që gjatë gjithë ditës kur është në punë nuk arrin dot të bëjë një telefon ose nuk arrin dot t'i ndjekë apo kur je jashtë. Pra unë deri më sot me gjithë çfarë njoh kolegët dhe mikesha, nuk njoh ndonjërin që në fund ditës thotë që dakord hikën kaq vite, por po i shohim fëmijë që na janë rritur dhe duket sikur në një moment nuk i kemi ndërtuar. Ai kanë sjellë në shtëpi. Jeni cilësuar edhe si një femër që e mbron kauzën feministe. Ku konsiston më konkretisht kontributi juaj në këtë pjesë? Kjo nuk është një gjë që unë kam nisur me politikën dhe them drejtën as nuk e quaj çështje. Veç anës politikën, as nuk e quaj çështje feministe, e quaj çështje të mbrojtjes së drejtave të njerëzit. Dhe për më tepër, gratë nuk kanë nevojë për të qenë sot sidomos të grave në lëvizjen feministe dhe në revolucionin feminist të viteve 70. Gratë nuk kanë mundësi as për t'ju dhënë mundësi apo për t'i përkëdhelur. Gratë mbajnë ngarkesë shumë më tepër se sa burrat. Edhe në pozicione drejtuese, janë absolutisht më serioze, i kushtohen punës dhe ju siguroj që jeta e një gruaje në politikë ka vetëm dy korsi, zyrë dhe familje. Zyrë edhe shtëpi. Është, nuk e di se si e kam burrat, jam e bindur që kalojnë orë të tëra për të shfryrë stresin dhe lodhjen e ditës duke kërkuar grave ndjes për vonesën dhe duke qenë sigur se fëmit në shtëpi po ja mbajnë gratë, duke qëndruar edhe mbas punës me njëri tjetrin. Por unë siguroj që të paktën gjatë atyre viteve që kam qenë ndër me gjithë kolegët që njoh, jeta ka vetëm dy korsi. Del nga zyra dhe përfundon në shtëpi. Del nga shtëpia dhe përfundon në zyrë. Dhe çështja e drejtave të grave për mua është çështja e drejtave të njerëzit. Sa herë që të ketë dhunim, aty nuk duhet të jetë vetëm një grua që merret me politikë, aty duhet të jetë edhe një burrë që merret me politikë. Çdo prind, çdo baba, çdo grua, çdo nën, çdo vajzë. Kaq është fare e thjeshtë në rast se të gjithë duan të jenë pastaj pro. Sa te i kanë shkuar ide që ju patët hedhur në fakt për dëmshërbimin e grave? Të thashë të emisionit kemi nevojë për ligjin e barazisë gjinore për meshkujt. Jo, është pro grave më tepër, kështu që. Gjithë si gjithë si është kënaqësitë, edhe gjithë për gjithë e pyetjes që bëri kolegja Luka. Jo, në fakt ishte vijim asaj që pyeti edhe Albina, sepse para disa muajsh keni hedhur disa ide për dëmshërbimin e këtyre grave, që janë viktima të dhunës. Sa më te e keni çuar? Pra sa më çfarë keni bërë konkretisht për këtë? Tani të numëroj njeriu se çfarë ka bërë konkretisht për pjesën më të rëndësishme e mbrojtjes së drejtave të grave, po jo vetëm, edhe për çështje të tjera, i bie që më mirë ta bëni ju insertin se sa ti them unë. Jo, do nevojitet të jashtëzakonisht shumë kohë. Thjesht ajo është specifike. Po ju them vetëm të fundit. Dy propozimet ose tre propozimet e fundit janë tre propozime të cilat unë ne i kemi depozituar tani në parlament, dy tjera kanë mbetur pending, nuk janë hedhur akoma për votim, por që kanë bëjnë kryesisht me shmangjen nga emërimi në pozicione publike apo në detyra të cilat janë detyra shtetërore të gjitha tyre personave të cilët janë akuzuar për dhunë familje apo për dhunë ndaj grave. Për sa i përket pjesës së dëmshpërblimit që pyete, edhe dje kemi patur një bisedë me ministrin e mirëqenies sociale, ku njëtën gjë kemi diskutuar, nevojën urgjente për të rishikuar të gjithë skemën e mbështetjes ekonomike ndaj grave dënuara apo nënave kryefamiliare. Me të vërtetë ndihma ekonomike sot
merret nga gratë kryet familjare, por kur vjen puna për fuqizimin e tyre ekonomik që të shkëputen nga cikli i dhunës, ka nevojë për një sër masash konkrete. Pra ato masa të cilat edhe ministria apo ministri sot thotë që ekzistojnë, pra po themi formimi profesional për gratë të cilat janë pa punë, ikin nga një situatë dhune dhe duan të marrin një zanat për të përballuar jetën nesër. Është i njëjti si për gjithë personat e papunë në Shqipëri që kërkojnë për shembull aftësimin profesional. Nuk mund të jetë i tillë. Sepse kur bëhet fjalë për viktima të dhunës dhe kur flitet për raste alarmante dhe për situata emergjence, siç është situata sot në Shqipëri, një luftë e hapur tërësisht. Unë kam quajtur feminicid, dhe në fakt ashtu është, vrasja e grave dhe e vajzave, që nuk nis vetëm me gratë, nis që në momentin e përzgjedhjes së abortit, abortit selektiv. Pavarësisht se është një temë e cila pak diskutohet, sepse është ndaluar aborti selektiv, por ju siguroj që ndodhur ndom. Sidomos në zona të cilat janë rurale apo aty ku ka më pak vëmendje, mbase jo në maternitetet e Tiranës ku është kryeqendra këto, por ju siguroj shumë që ka dhe ndodh. Ndaj janë një sër propozime që unë doja që dhe gjatë vitit 2017 dhe më pas të kenë mundësi që të jenë në fuqi. Por edhe ashpërsimet e kodit penal, për shumë, që kemi bërë në 2013 në përdhunuesit, nuk janë pak, sepse sot gjykatat kanë mundësi për të pasur ligje më të ashpre, nëse duan. Si që duhet vlerësuar kontributi juaj në këtë pjesë, dhe pa tjetër është një shumë të shmoshën për shoqërinë shqiptare, po duhet ndalesh pak në majlinën e familje. Ju keni një vajzë, 18 që mos gaboj. Dhe një djalë. Edhe një djalë, po të flasë me vajzën. Jo, vajzën e kam filluar. Jo, më që e kemi nxjerrë edhe në një gjatë prezantimit të librit tuaj. Prandaj e fillova së parën. Si është marrëdhënia me vajzën tuaj? E para dhe e dyta, me keni më afër me vajzën apo me djalin? Do më në Majlinda ka 4 veti në familje. Ju sa fëmijë jeni në familje? Njësoj si ty. Njësoj. Vetë se kemi ndryshuar mamin. Mamin e ke pyetur ndonjëherë se ka më afër? Po. I ndan? Mua më shumë. E di që më shpi do më përkasi më atëm. Ke ju? Zakonisht, më të ndodhë që nëna të jenë më të afërta me djenë, për andaj, ju pyetëm. Nuk më duket se kjo është një gjë në një forcë zakonore. Të mitë kanë diferencë. Vajza është 18 vjetë që tashmë i ka kaluar, i ka mbushur, djali është 10, nuk ka bërë 11 akoma, pra kanë një diferencë. Që do të thotë që gjithë bashkë me vajzën, ne dëvoglin e kemi si... Vëmendja është tek ai, sepse pavarësisht nevojave të pjesës prindërimit, unë tani jam prindër një adulti, domethënë jam, sepse vajza është e rritur. E konsideroni më tepër si mike, si shoqe? Apo si motër? Edhe nuk e shikoni thjesht si një fëmijë të vogël? Dhe po të pyesësh atë, pastaj mund dalim me 2-3 variante. Nuk e shoh dot si të vogël ose të paktën nuk dua që po mundohem që ta bind atë që tashmë nuk është më aq e vogël dhe për disa gjëra duhet i marri vendimet vet. Megjithatë, unë nuk është se kam dhe kjo është gjë shkon me rregull, se nuk të mëson njëri, do të ndjekësh nganjëherë modelin e prindit tënd, por nganjëherë do të shtosh edhe dozat e reja të cilat ti kërkon koha dhe shoqëria. Unë jam e bindur që një prind me sa arri sot, domethënë duke qenë prind edhe një fëmijë të rritur, besoj që gjëja më e mirë që mund t'i japësh fëmijës nuk është ajo dashuria me puthje gjithë ditën duke i thënë o zemër, o shpirti im, ti je dielli, ti je bota. Fëmija më e mirë. Rreth teje do jem gjithë po ti je shti, un po të mos je shti. Kjo madje kjo gjë për ata që janë marrë me psikologji nganjëherë bën më shumë dëm. Është një nga rregullat kryesore për të ndërtuar një personalitet narcistik pastaj, sepse e mendon fëmijën që rreth ti duhet sillen gjithë tjerët. Egoist. Për mua, po s'po jap këshilla prindërimi, them se të paktën çfarë ka menduar unë, është min ta bësh besoj tek vetja. Kjo është dhurata më e mirë që mund të bësh. Do ta keni parasysh kur na vi momentin e bësh. Por më pyet prapë der atë. Se mbase kam mendoj dhe ndonjë gjë më shumë. Pra ta bësh të besoj tek vetja. Në momentin që e bën të besoj ose që i jep mundësinë të besoj tek vetja, dhe kjo ndodh herë me kritika, herë me ngritje zëri, herë me dashuri, por është ai varianti që bën gjithë prindrit të hiqë mos e kput, që bën gjithë prindrit. Kisha një kuriozitet më shumë, një kuriozitet. Por kjo është ajo çka besoj unë nuk mund t'i japësh gjë më tepër. Më shumë për ju. Do ta them si fillim historia me dy fjalë. Kur shkoj tek mentuaj në Google, më dolën 8 artikujt e parë që kanë bënë vetëm me veshjen tuaj. Në ndërto lexova, Majlinda Bregu po i bie shumë shkurt. Kput 2000 euro në fushë në patjesën e opozitës. Çfarë kanë filluar? Makina Jaguar 300 euro, Louis Vuitton, qoftë ata siç duhet nga terminologjia. Një Jaguar mos gaboj e pash me dy çmime, një 100.000 euro, një 120.000 euro. Po, çfarë çmimi kanë? Kush është i vërteti? Kjo është aksesori, më i shtrenjtë keni bler dhe a janë bler më vërtet këto?
Që veshja juaj për ato që merren me median sot e kuptojnë se sa kollaj është të dallosh të vërtetën nga gënjeshtra. Dhe për shembull ajo e këpucëve është një histori shumë e bukur, se tani po dalim nga një gjë tek tjetra, ku unë si pak provokative dhe mistrece që jam zakonisht në natyrë, mundova që të bia loj pikërisht media. Që djene me foto, me vëse si ishte. Dhe kjo ishte, më thënë, jo e bezdisur, por më tepër duke e dëgjuar këtë vorbulën e... Jo, një grua e thoshte Hillary Clinton, nëse do të bësh lajm për veten, ndryshon modelin dhe ngjyrën e flokëve dhe i ke që të gjithë do të merren me ty. Dhe për më tepër në Shqipëri kur gjërat fryhen, amplifikohen, zgjerohen, bëhen me gjitha. Dhe këpucëve ishte një vendim tërsisht vendimi imi, nuk ishte shkarje, kur unë postova një palë këpucë pas një koment, pas një gjë, me një këmbë gjysmë pulpe, këpucët ishin shumë bukur në fakt. Dhe e lash, kaq, shumë të bukur. Dhe e lash, kaq, nuk e di, por e lash, nuk bëra asnjë koment. Dhe me një herë shoh në gjithë mediat pastaj, këpucët, aty kuptova që filloj çmimi, këpucët, modeli, vune emrin. Dhe të nesërme në hodha foton komplet të këpucëve, të pakropuar që ishte nga një sfilat këpucësh me gjithë emrin e stilit dhe gjithë, tash më vjen keq modeles ju nga truan këmbët me politikë, për ja që fa do të kur askush sot nuk merret më as me verifikimin e lajmit, edhe as absolutisht për të shkuar deri në fund dhe për të kuptuar nëse ka ndonjë thelb lajmi, se cila ishte arsyeja. Lajmi ishte për të thënë që, ose dëmi për të krijuar dhe për dëmtuar figurën atë që ju tham pak më parë, ishte fare i thjeshtë. Pra, ndërkohë që njerëzit bëjnë ose janë në protest dhe mendoni ato ishin një palë këpucë mbrëmje për shembull, që njeriu vetë të jetë i çmendur fare, nuk mund dali në rrugë me këpucën mes dhjetorit. Dhe kjo e ka mendjen për të bërë këpucë, sa të shtrenjta e ka që do të thotë, pra orientimi i gjithë komitetit të publik që janë dhe markat, po pra janë tërheqja dhe tërheqja e vëmendjes tek opinioni publik, shihni abuzimin e madh që bëjnë dhe hajduturin më sakt, nivelin e lartë korupcionit. Kjo gjë nuk ndalë. Dhe po të e njëta historika që në me gjithë gjërat e tjera. Tani mua mgelet vetëm qesh. Qesh ka qenë provokimi juaj për të kuptuar atë. Mua mgelet, jo, a ishte provokim pas një sër ngjarjesh, sigurisht që kanë dhe u shumë. Kanë ndihmuar edhe fakti të qenit gazetare, tani po hakmeden. Dhe kjo më futi në një armiqësi shumë të madhe me ata cilët ishin protagonistët e prodhimit të këtij lajmi, se e ndjen veten të vënë në lojë. Por kjo mua nuk më shqetësoi fare, se kush e ndjen veten të vënë në lojë në momentin që përpiqet që të bëjë diçka për dëmtuar dikë tjetër, kjo nuk më shqetëson. Do të thonë tepër, nuk është ndonjë gjë keqe. Liria dhe për më tepër, liria, se ju jeni student, liria nuk është abuzosh. Dhe kam përshtypjen që ne shqiptarët e kemi keq kuptuar pak lirinë. Abuzimi, gënjeshtra, shpërndarja e thashë themi si lajm, mosvënia në qendër të vëmendjes së gjërave reale. Për shembull, shihni atë palo lajm që u botua para ca ditësh për historinë e ministres Kodheli. U botua në një gazet të opozitës, kujt opozite në Greqi, dhe çfarë vlere kishte që ai lajm të postohej në mënyrë të menjëhershme në të gjithë mediat shqiptare, portalet shqiptare. Është vetëm koha e klikimeve dhe e bërjes bujë. Megjithatë ju do të thoni, këta njerëzit që kanë halle, a kanë me të vërtet mundësi dhe dëshirë të besojnë këtë lloj lajmesh? Por ti e krijon një lloj aureole debati dhe thashë themi. Ndërkohë që ti mund të bësh një lajm shumë më të mirë ose mos e bëj fare, në rast se ke ndonjë gjë ose ke për të kritikuar dhe për të shar ministrën apo kushdo që tjetër, mund të mos jetë ministër, mund të jetë kushdo tjetër. Pra kjo rendja mbas gjërave të lehta, mbas gjërave pa thelb, mbas lajmeve të cilat nuk kanë nevojë për të konsumuar. Po thashë themi algjineve dhe na nuk është vetëm ajo, ne jemi se çfarë është opinioni, se çfarë është populli dhe si është baza psikologjike. Media ka vetëm një detyrë, ka një detyrë shumë të madhe. Nuk mund të orientoj dhe të shkojnë në të njëjtën linjë me tendencën e thashë themit. Mund të ketë dhe ka lajme roz, ka dhe lajme kronike të zezë, por ka profesionalizëm trajtimin e post-lajmit. Për të qenë tek profesionalizmi, zonja Bregu, ju keni botuar një libër me titull Europe IK. A pse ku çift antonimik? Çfarë nuk kupton për ju? IK dhe ja apo IK e ja? IK apo e ja, domethënë çfarë ku është më tepër? Jo, të dyja bashk. IK e ja janë të dyja bashk, po domethënë ju ku konsistoni më tepër? Gjyqja ime thoshte, lutem pak shpejtësinë limit të kohë. Thoshte ngele IK e ja. IK e ja për Shqipërinë e Mesme ishte hik pa shkpo. Duke shkuar duke ardhur, domethënë.
dhe kishte shumë shpreh. Ike ja, më bëja përdorte një shprehje tjetër, përdorte edhe një shprehje tjetër kur donte ta egzagjeronte një çik më shumë, thoshte tërmo e tërpo. Domethënë që ishte lart e poshtë. Dhe ky udhëtimi i Shqipërisë në Europë, përfshirë edhe pjesën time personale, për mua është ik e ja. Kështu jemi dhe në procesin e negociatave tani. Sigurisht, në procesin procesi i integrimit është një proces ik e ja. Shkon, kthehesh, një vallëzim i dyfish, vjen, ikën dhe nuk përfundon kurrë. Të paktën jo deri sot. Meqë jemi në fund fare, ke vetëm një koment. Pyetja e fundit e Rigetit për ta mbyllur. Nuk është pyetje, është koment. Nuk e di çfarë do të bëhet në qershor 2017, do të jeni apo jo listat e Partisë Demokratike, po sido që të jeni, qoftë nuk do të jeni në parlamentin shqiptar të 2017-2021, do të jeni nga mungesat e deputetëve më brillante, më karizmatike dhe më të rëndësishme. Shpresoj të na vinë auditorët tona gjithsesi. Nuk e përjashton auditori, pra në auditor, në auditor mund të jem part-time, nuk po them full-time. Nuk e lini dashurinë më të madhe për. Kam përshtypjen që doni të mbani të dyja dhe të dyja mund t'i menaxhoni ashtu siç kisha menaxhuar. Kisha të dyja deri në 2007 kur u emërova ministre, por është ndryshe ti jesh deputete dhe pedagoge, dhe është ndryshe ti jesh ministre. Ministri është nuk e ko pastaj dhe sa ti bian qaf studentëve në 2007 dhe tregohesha jo serioze, vendosa të shkëputen vet. Mirë, ne do ta mbyllim këtu këtë bisedë me zonjën Bregu. Faleminderit shumë që ishit me ne në këndin e Excelencës. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit. Faleminderit dhe ju që na keni ndjekur, kalofshi bukur.